Në përputhje me vendimin e qeverisë Republikës së Kosovës në ndërmarrjen e masave preventive ndaj pandemisë koronavirus, kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri ka themeluar ekipin ndërsektorial për menaxhimin e kësaj situate. Një mbledhje e pazakont u mbajt në mëngjesin e sajentës në komunën e Gjilanit, ku vendos për themelimin e këti ekipi i cili do të kryesohet nga drejtori i shëndetësisë Selame Gjemajli, indimuar nga drejtorët komunal Valbona Tahiri, Ramiz Ramadani, Nazim Gagica, Bardhyl Syla, Deniza Limani dhe Samis Pahiu, të cile do të jenë 24 orë në dispozicion të qytetarëve. Ky komision ka të drejtë që të ndërmerë veprime edhe në nivelli regional dhe përfaqëson komunën tonë në nivele tjera. Kjo në kupton që domosdoshmërisht koordinimi me spitalin regional dhe me institutin epidemiologjik në komunën e Gjilanit, me policinë e shtetit dhe organet e prokurorisë dhe gjyqësorit, në mënyrë që të mos lejohet në asnjë mënyrë mos zbatimi i rekomandimeve dhe vendimeve që vinë si pasojë e këtij vendimi. Për këtë ekip foli kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri, gjërsa apeloi tek qytetarët që të mos krijojnë panik. Nuk ka vend për panik në asnjë mënyrë, kjo është vetëm një situatë e rëndë që ne do ta kalojmë bashkërisht. Kryesuesi i ekipit, drejtori i shëndetësisë Selami Gjemali, ka deklaruar se do të dezinfektohen të gjitha objektet e institucioneve komunale që ofrojnë shërbime për qytetar, si dhe të gjitha objektet shëndetësore. Ai ka kërkuar gjithashtu nga Ministria e Shëndetësisë mbështetje për furnizimin me mjete mbrojtëse, sidomos për personelin shëndetësor. Rekomandimet kanë qenë të institutit që të bëhet krijohet edhe hapësirat për kace, për karantinim, me çka me vendimet e sot me thadhe kryetari do të ndërmarrin edhe masa shtesë në këtë kuptim me vendimet kryetarit, ndoshta disa qendra të moshuarve edhe do të mbyllen dhe të krijohen kushte për parandalim të përhapjes së koronavirusit. Gjithashtu pretendojmë që pas mbylljes gjithsesi ndërprerjes së procesit arsimor tash fokusin ta kemi te objektet të cilat institucionet e komunës ofrojnë shërbime, aty do të bëhet dezinfektimi si dhe në objekte të shëndetësore. Gjatë ditës do të ketë komunikim të vazhdueshëm për publikun nga ana e ekipit ndërsektorial komunal. Ndërsa të gjitha dhubimet publike dhe aktivitetet kulturore e sportive dhe aktivitetet e prokurimit në komunën e Gjilanit janë ndërprerë deri më 27 mars, derisa u kërkua nga qytetarët që mundësisht shërbimet administrative t'i marrin përmes aplikimit online, e cila është formë shumë efikase dhe e eviton kontaktin fizik.